Kështu që unë shpresoj që jam në lidhje me të drejtë për drejtë me Ben Malajn, ja ku është. Numër 1, ndjes që bisedën po e fillojmë disa minuta më vonë, por ngjarja, risjellja e ngjarjes 2019-s në Washington, për të thënë që ndarja e shkëmbimit territoreve nuk ishte një prall, po ishte një ngjarje vërtet. Ishte shumë e rëndësishme për ne, Beni. Mirë se erdhën program. Unë ju mirë kuptoj shumë dhe si studius për integrimin evropian që nga viti 2005 e vlerësoj shumë këtë debat, sepse Ballkani është në sfidën që nuk po arrin të ketë një paqe të qëndrueshme, provokuar dhe nga skenar të ndryshëm, dhe pa një paqe të qëndrueshme nuk arritet mirëqenies dhe pa mirëqenie në rritje që të jetë prekshme për qytetarët. Paqja është gjithmonë në risk dhe rrymat ekstremiste pasaj gjejnë më shumë hapësira. Kështu që nuk mund të kesh zhvillim ekonomik nëse rajoni është i trazuar dhe është shumë mirë që gjërat tilla diskutohen në ndarje me opinionin publik. Dhe ndërkohë flasim pak për lekun ton, për lekun e brendshëm, për lekun e njerëzve, i cili është leku jon edhe kur merret borxh në Eurobond. Çështja, domethënë qeveria shqiptare është e detyruar ta bëjë këtë hap, është e kapur pak në një çark, në një kurth, është e kapur mat në raport me Oshën dhe kjo historia merr lek do ta bëj pyetjen budallaqe sepse nuk dua të pretendoj që kam njohje të theksuar në botën e financës, po më duket shumë absurde të marrësh lek nga një xhep për ta hedhur në një xhep kur ai është i shpuar. Unë vlerësoj shumë fokusin që ju si televizion i jepni buxhetit 2022. Fatkeqësisht, nga gjithë eksperiencat e mëparshme ju mbani mend ka qenë debate të drejtë për drejta me disë ministrat të financës për të prezentuar bugjetin në gjitha televizionet dhe diskutimet mund të kenë qenë pak me zë të lartë, por në thelb këtë të regonin përgjësin dy palëshe. Majoranca prezenton dhe bugjetin, saj opozita i bënde një skanër sa më të plot. Ajo që mua më shqetson dhe që është më kryesorja është kredibiliteti i ullët i qeverisë, pasi ne gjendemi në situatën të goditur nga tërmeti, pandemia, kryeministri dha alarmin e panikut që po na vjen një luftë e tretë me inflacionin dhe dy javë më vonë tha që unë u kam prerë kërthizën, u kam vënë emrat dhe në mars do nisë dy satelit në orbit. Pra, vëndet kalojnë kriza, bota ka kalua kriza nga lufta e parë, lufta e dytë, ka qenë kriza viteve 70, kriza viteve 2008, kriza aktuale. Problemi është a mund të ringrihesh? Dhe a mjaftojnë thjesht të hedhësh para në ekonomi që të ringrihesh? Jo. Gjëja e parë që fillon dhe që theksohet nga gjitha raportet është që qeveria votohet, i jepet ai mandat paqim, që t'u gjendet njerëzve në nevojë, t'i mbrojë nga pasojat që i vijnë nga krizat, t'u lehtësojë varen e stresa dhe njëkohësisht të forma që vendi të ecë në mënyrë më të mirë. Kështu që marrja e borxhit për borxh, unë do ta lidh pak me vizitën e fundit të zonjës Merkel në Greqi, sepse është këshiu jonë. Në kulmin e krizës që Greqia rrezikonte të ishte dominuar të rrezonte gjithë eurozona apo bashkian, borxhi i Greqisë ishte rreth 122% e GDP-së. Edhe pse u dhan 600 miliardë euro, nga cilat 170 miliardë nga qeveria gjermane, aktualisht ditën e vizitës së kancelarit në Gjermani, borxhi ishte 222%. Çfarë është e përbashkëta? Abuzimi me pushtetin, mosbërja e reformës, kryerja e administratës publike, mjelja e kompanive publike, si kur t'jenë lopë, si për vëndet e punës elektorale, si për parat që shpërdorohen, e kam teksuar dhe rrjet teksoj, po bëjmë debat për Pandora Papers, po bëjmë debat për Panama Papers, s'ka nevojë, hapni Armo Papers dhe do të shikoni se në bitumin e zi të naftës tonë janë të bërë stertë të zi, por pastrojnë me marketing digital një pjesë e politikanëve shqiptarë, që kanë vënë duart duke vjedhur taksa, tatimet, po kanë vjedhur deri dhe paga dhe buk në gojë dhe sigurime shoqërore të aty e naftarëve, që qeveria për mos ta lënë që të kryohet një reagim publik, u jep një mbështetje veçantë atyre që protestojnë dhe shërbejnë kështu. Kush protestojnë, ajti mbyllin gojnë, por problemet nuk i zgjidhet, vetëm i përkejsojnë gjithë një më shumë. Në këtë koncept është edhe Eurobondi, jam plotësisht dakord me ju. Sigur, merret borxh, por shtrohet pyetja për çfarë përdoret. Qeveria nuk po e ndjen varfërinë, papunësinë, gjendjen në cilën është situata. Në qoftë se del një raport nga Eurostati, institucioni më kredibël, dhe thot 51% e shqiptarëve, nga një rritje lehtë e çmimeve që ne po e shohim,
çmimin e naftës, çmimin e ushqimeve, zbret në një varfëri e cila është varfëri mbijetese. Qoftë studimi i fundit për shëndetin dhe situatën e si thua se grave në aspektet e mbijetesës, 37% e grave luftojnë për bukën e gojëve, 36% e tyre për strehim, do të thotë që nuk ka vend për satelitë. E vetëm mundësi për satelitë është qoftë qeveria ka vendosur që të ikë në orbitë të tua për gjithë. Okej, okay. Në raport me këtë, duhet të flas pak për pra, ajo që kuptoju nga ju është që ka nevoj për një analist madhe dhe ka nevoj edhe për një shqetsim të madh popullor në raport me këtë hargjim të pamenduar dhe naturisht të pa mbështetur ndoshta në këshilla teknike të botës së financës në Shqipëri. Është më e thjeshtë modeli me cilën qeverisemi dhe është modeli që para përqehet ai Polonisë, Hungarisë apo Turqisë, është modeli që është bërë shqetësim në Europë, ku thuhet lidera që zgjidhen me votë si lider demokratik, na janë kthyer në monark dhe thelbi i monarkive është shteti i amun. Dhe ne qeverisim me këtë koncept. Kjo që thoni ju absolutisht mbështetet me një reagim shumë gjenuin që kryeministri ka shpëtuar në një nga takimet me gazetarët e tij, ka thënë që ne jemi votuar, prandaj do t'i bëjmë gjithçka që mendojmë. Në fakt nuk është e vërtetë kjo. Kjo është një lapsus në mos pa foto pa, në kuptimin që kur ti je votuar nuk do të thotë që mund dhe duhet të bësh çfarë të duash. Nuk është spontan, nuk është gabim, po të ishte një gabim do ta ndihmonim Ramën ta korrigjonte për të minë ti shqiptar. Jo, është mentalitet. Do më është viktim e madhërisë e modelit qeverisës. Okay. Nuk duhet dalë nga thelbi, po ju e dini shumë mirë, Ali, si ka mundësi që Alitalia me 60 milion banorë falimenton dhe era Albania mbjeton me para që me në taksa paguzve shqiptarë, se nuk mbjeton do të si model ekonomik. Janë shumë plak që kanë hapur nga ky mentalitet i madhërisë. Pse nuk bën atë që po i kërkon me zëtë lartë për më në Bankë Botërore dhe Bashkimi Evropian. Dalë projektet partneritet publik-privat preferencial oligarkik, kurse lekët për të mbështetu më mirë pjesën sociale, se të po preken nga kriza. Vërtet tonë që ma një pjesë e fermerve një naftë me cimtull, po atë naftën e përdiqme që ju vete në gjithë kosto direkte dhe indirekte, ku qmimi po shkonë. Që rëndësi ka nga vinë faktor të rritjes së çmimeve. Rëndësi ka që një qeveri nuk e braktis popullin e saj të justifikohet se u rritën çmimet në botë dhe vazhdoj projektet madhore që nuk kanë funde, po han taksat e shqiptarve. Ky është problemi dhe eurobondi. Eurobondi po të ishte marë për përbaluar koston shtesë të mbështetje sociale, po koston shtesë të pandemisë, koston që doli nga mashtrimi që gjetëm lekët e donatorët, po delë që si kanë gjetë lekët nga donatorët, kanë mashtruar me shifra që në konferencën e sukseshme të Bruxellit, dhe delë që tashmë ne po e financojmë nga paratë taksa paguzve shqiptarë dhe në ndërtimin. Kështu që në këta aspekt, shqecimi për eurobondin, se bë një debat edhe politik, po është edhe një debat profesional. Sigurisht, eurobond përdor gjithë bota, përdorin kompanit, përdorin e shtetet. Problemi është për çfarë merr dhe si e përdor. Që ose e mirë për të vazhduar rrugën e Çuksit, që ka 10 vjetë dhe nuk mbaron dhe ha miliarda lek, që kuptim kanë, që ose thuaj do bëj aeroport në Sarandë dhe nuk ka asë një interes nga sektori privat dhe di prape përshin në budget, do thot që e ke para caktuar në mënyrë korruptive që do të bësh pa tjetër. Dazën metrë se nuk ka interes asë një kompani private. Që ose e njës rrugën e Kardiqit dhe se mbaron kur, pa tjetër që këto janë para që shkojnë dëmë, nuk ka nevoj që ne të marrim eurobond për projekte që vazhdojmë pa fund. Le të strukturojmë sipas eficiencës që kanë, kush futet më shpejt në punë, kush ul kostot, kush na lidh me tregun rajonal dhe europian, dhe jo të hapemi. Përse duhet bërë projekti i Milot Fjell 170 milion euro me parat të taksa paguzës shqiptar, kur konferenca e Berlinit ofroi një mundësi. Bëhuni bashkë, Kroaci, Malizi, Shqipëri, Greqi, Itali, bëni pjesë të korridorit blu, se kryeministri thotë është pjesë e korridorit blu, po do të paguajnë shqiptarët, dhe do kishte grante nga Bashkimi Evropian dhe kredit buta nga Bankët e Zhvillimit. Dhe nëse zdilin të gjitha këto, që jemi sinqert, mund të duhet edhe pak kredit nga tregu
treku. Por jo ta lësh gjithçka në kurrizë të shqiptarëve. Ajo që më shqetëson për të vërtetës është që duket sikur njerëzit e zakonshëm në Shqipëri, ky diskutimi për eurobondin dhe paratë që harxohen nga qeveria për, siç thuhet në popull, rrushe kumbla, nuk është një diskutim që bëhet ose që shkakton për shembull analizë të thellë ose ndoshta tension, mërzi nga njerëz, zemrat ndoshta ose të paktën një reaksion për të treguar që prit mbaj kuajt sepse po ecin shumë shpejt. Do të të marr një mendim, Beni, për të të kthyer në jetën familjare të mbrëmjes së vonë, për dy elemente në dy partitë kryesore rivale në Shqipëri. Një element që na ka bërë shumë përshtypje, që për këtë problemin e borxhit e të eurobondit ka patur një votim të çuditshëm brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku megjithë të folurën e tyre kundër reaksionin pasionant, ata votuan për të abstenuar. Si e ke shpjeguar ti këtë, duke njohur sjelljen parlamentare në një sens? Unë besoj tani që përpjekja që bën zoti Bashave, që duhet të harmonizoj me të gjithë grupin, është të japë idenë një kulture të bërit politik me një oponencë më profesionale. Fakti që bën eurobondit, përfshiheshin, pasi se ministra nuk e ndau dot çfarë është për tërmetin, çfarë është për mbrojtjen sociale dhe çfarë është për pandeminë. Por unë them në komunikimin publik që është element i rëndësishëm, duhej vetë kryetari i partisë ta qartësonte. Mbajtëm këtë qëndrim që tradicionalisht për buxhetin votohet kundra, për këto arsye, 1, 2, 3, ose bëhet një kompromis siç do të në Amerikë, por ne nuk e kemi atë disiplinë që kur kalohet tavani që miraton Kongres Senati, bie financimi i ekonomisë. Mbeten vetëm gjërat më imediate dhe s'me rrog askush, ne nuk e kemi, ne vazhdojmë financojmë deri pafund. Kështu që është e nevojshme që të qartësohej. Sepse mund të thuaj që ne do të votonim një variant që eurobondet mos ishte 5-700, mos ishte 500, sa ishte impashmi, ishte 350 mbuloj këto 3 zëra. Dhe këtë ishte tamam, jo thjesht komunikim, po dhe një përgjegjshmëri më e plot. Abstenimi, mund besoj që është bërë pikërisht dhe në këndvështrimin që, shiko, me ato eurobond do financohen disa gjëra jetike, dhe majoranta mund të lozë që ja nuk financohen do të papunët dhe barfit, sepse u blokua, sepse e ka brënda tavanit të bugjetit. Është instrument financimi. Opozita do mbaj qëndrim të qartë që do votoj kundër bugjetit. Nësa ky është një instrument financimi. Për mua abstenimi në idene e një politike ndryshe që duhet bëj opozita, dhe të fitoj një besim më të madh, se nuk e fiton nga agresiviteti, është të përmirësoj komunikim publik dhe qartësoj, dhe dal me propozime alternative. Vetëm se duket të krijohet një përshtypje, Beni, sikur në këtë rast, nëse skenën do ta bënim të krahasueshme me një situatë hipotetike, është sikur ti çosh një lule një ariu i cili është kështu gati për të shqyer, për shembull, në parim. Më duket gjesti. Po, abstenimi do thotë që ti nuk merr pjesë te ceremonia ku ndajnë lule. Vota afro është që çon lule. Po, qëndron atë distancën e ashtu quajtur të shëndetshme. Mirë, duhet të bëni një pyetje në raport me, nuk e di sa e ndjek ti sot atë që po ndodh brenda Partisë Socialiste, sepse ngjarjet brenda Partisë Demokratike janë shumë tronditëse, janë shumë të forta, aty po bëhet një tronditje shumë e fortë që nuk e di se do shkoj në dhjetor, të pothuajse cili do të jetë produkti i kësaj ngjarje, po ndërkohë në Partinë Socialiste ka ndodhur disa gjëra të vogla dhe duhet të të bëj një pyetje se çfarë ndjesie ke ti. Pra, kryeministri Rama ka mbrojtur idenë që ose ka sugjeruar që vetingut këtyre institucioneve plus të vetingut të ti shtohet mandati, ndërsa zoti Xhafaj dhe ndoshta Gjiknuri kanë pretenduar në mënyrë të tërthort mbase që nuk duhet të ndodhë kjo, sepse mbas mbarimit mandatit të këtyre institucioneve shtes, pastrimin dhe vetingun e njerëzve të sistemit të drejtësisë duhet ta bëjnë dy institucionet që brenda sistemit të drejtësisë i shërbejnë pikërisht këtij qëllimi. Këto dy gjeste. Shumë shkurt, unë kam që nga 91 që jam angazhuar në politikë, tani jam i tërhequr dhe fokusuar më shumë në pjesë akademike, i ndjek zhvillimet brenda partisë më të madhe opozitare, do të shpresojnë të gjejnë një zgjidhje se mund të gjenden përballë, pra palë të rimasin forca dhe bëjnë një ekuilibër të ri, sepse mund të ndodhen përballë zgjedhjeve të ardhshme dhe unë shikoj qytetarë demokratë se të mirët janë gjitha partitë politike, nuk janë thjesht siç pretendon rilinja që kemi vetëm patronazhistët janë pasuria e dheut. Jo,
Kështu që të shpresojmë. E para, e dyta, ajo që ndodh në Partinë Socialiste nuk po merr vetëm me këtë aspekt, është që është gryer nga babëzia, është gryer nga arroganca, është gryer nga korrupsioni, është gryer nga kapja e shtetit. Unë për shumë në fundjavë isha në Vlorë dhe zonës kryeministri, që është atje si përfaqësuesi i oligarkisë, jo i partisë, kishte mbledh gjithë drejtorët e ndërmarrjeve të bashkisë dhe të institucioneve shtetërore dhe kishte dhënë një urdhër të prerë. Çfarë do thonë deputetët, ai është ligj. Pra këta nuk kuptojnë që kanë ndarë pushtetës, që parlamenti është tjetër gjë, deputeti kontrollon pushtetin ekzekutiv nërmjet informacionit, nërmjet pjesma e asambleje dhe po beprojnë si parti shtet, dhe kjo është një risk i madh. Dhe unë them pa dyshim që mbështetja që jepet Berishës në mitingjet e tij ka brenda, dhe paktën këtë mesazh kam nga takimet me miqtë e mi në Vlorë nga gjitha partitë politike, ka brenda pa kënaqësinë e qeverisë arrogante të Ramës, dhe opozita duhet ta maksimizojë këtë. Dhe momenti që duhet maksimizuar me që më pyetet për vettingun, është që opozita e ka, si thuash, në dorë tani se çfarë do të ndodhë, sepse zgjatja organeve të vettingut, si një kusht i rëndësishëm që kërkohet edhe nga partnerët, kërkon një shumicë që majoranca nuk e ka. Dhe është momenti që opozita, pasi që nga debatet e brendshme, shpresojmë që ato do të gjejnë një ekuilibër, të imponojë reformën zgjedhore, reformën administrative, zgjedhje pushtetit vendor dhe një datë për zgjedhje parakoshme, sepse ky agresivitet politik patjetër që do prodhojë një krizë dhe shqiptarët pasaj do të shkojnë atë situatën kritike që eurobondet do bëjnë gjithnjë më të mëdha dhe do bëjnë gjithnjë më të rënda, sepse dhe argumenti qeverisë që po marrim eurobond dhe kosto a që ulet nuk është e vërtetë. Ne marrim eurobond siç merr çdo qytetar me kosto luhatse në bankë, i pëlqen kur e merr fillim, pastaj banka thot u rrit kosto e parash dhe ne ndohemi përballë riskut që mund të rrihet kosto e parash dhe borxhi të bëhet gjithnjë më i rënd. Pra në thelb nuk po rri vetëm te vettingu politikanëve, qoftë gjithë ballafaqimi pozitë opozitë do bëhet vetëm me këtë element, qoftë opozita nuk do të imponohet për element të rëndësishëm të reformës politike, territoriale, zgjedhje vendore dhe saktimin një date të nëmjetme për zgjedhje parlamentare, pasi është vërtetuar që sistemi patronazhistëve nuk është se kanë qenë socialistë thjesht, kanë qenë drejtorie. Është përdorur gjithë administrata dhe e dinë, pavarësisht se janë aq të papësirë sa nuk e pranojnë, që kanë bërë presion mbi çdo punonjës të administratës publike për të çuar lista me 10 veta. Nuk e kanë bërë në strukturat partisë, e kanë bërë duke përdorur pajisjet, njerëzit, orarin e punës, autoritetin. Si ka mundësi që të jetë patronazhist një drejtori po gjithëshëm i një institucioni ku kaloi miliarda lekë dhe tjetë edhe patronazhist. Pra, ata kanë përdoru paran krimin për zgjedhjet, kanë përdoru punësimet, kanë përdoru çdo shpërdorim të mundshëm të kishte vetëm të mbjetonin për një fitore e cila duket që nuk po prodhon gjë. Njerëzit janë më të varfër, njerëzit janë më të pasigurt, njerëzit janë më të paqartë. Atëherë me çfarë para do gjallarohet ekonomia shqiptare? Me partneritet publike private preferenciale që grumullojnë para në 4-5 dua, nuk zhvillohet ekonomia ndërmjet oligarkëve. Modelet e zhvillimit oligarkik janë modele të vendeve të varfra. Unë do ta kisha lënë pyetjen retorike që ti bëre, sepse mirë do ishte që të mos ta trajtojmë publikun fakt si një publik dembel i cili nuk mendon dhe analizon, edhe pse jemi duke folur për lekët e xhepit të tij për hir të vërtetës. Beni, duhet të bëhemi optimist. Unë do jap dy shembuj. Protesta e shkurt, kemi vetëm 20 sekonda. Protesta e naftës bashkë dhe nështroj qeverinë. Edhe protesta e banorëve të Lushnjës, që pa u konsultuar fare, u rrisnin kostën e udhëtimit dhe nështroj qeverinë. Një qeveri që dëzohet pa çdo proteste spontane, dëzohet se është dopët jo se është fort. Falenderoj me gjithë zemër, Ben Malaj, falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit, ish ministri i financave, Ben Malaj, ishte me ne.